minutat në vijim të emisionit ton, tani do të njihemi me pancetën, më nga afër si ta zgjedhim atë, ku ta përdorim, si ta përdorim dhe çfarë është panceta. Se kjo është shumë e rëndësishme për bërë diferencën. Ka plan Sula është në studio, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Kënaqësi të kemi sot dhe sigurisht të zbulojmë disa prej sekreteve të pancetës. Fillojmë nga pjesa ku merret panceta. Lloji mishi që përdorim pancetën. Panceta është një produkt i mishit i cili fitohet nga karkasat e kafshës dhe trupi i kafshës. Kryesisht pjesa e barkut është pjesa nga merret ky produkt dhe natyrisht pas marrjes së këtij produkti ai fillon që të përpunohet, kaloj disa faza përpunimi deri përgatitjes e pancetave klasike, të cilat serviren në treg. Çfarë lloj mishi përgjithsisht përdoret? E shumta e pancetave ose pjesave madhe e tregut bizotron panceta e derrit. Ka dhe pancet viçi, domethënë këto janë dy produktet që mbizotrojnë në treg. Por në pjesën më të madhe, në përtregje, në për kuzhina përdoret panceta e derrit. Pjesa e barkut të derrit, kjo për arsyeën sepse vetë ndërtimi anatomik i kësaj specie i derrit favorizon shtresimin e dhjamit mbi sipërfaqen ose në nën lëkurë, ka një shtres muskuli, përsëri mund të ketë shtres dhjami. Dhe kjo bën kombinimin e shtresës muskulare me dhjamin dhe bën këtë një produkt të përshtatshëm për konsum, për të shtuar, pastaj për të përdoruar, për të përdorur edhe i freskët, por edhe për të përdorur edhe pastaj edhe në kuzhinat familjare. Dhe në kuzhinat sigurisht për të shtuar yndyrën. Natyrisht, panceta po ta shikojmë që në pamjen e saj ka një ngjyrë, ka pjesën e bardhë dhe pjesën e kuqe, kombinimin e stresit të yndyrës me stresin e dhjamit. Bie qartë në sy që ka përqindje të lartë të yndyrës. Dhe këshillohet që për njerëzit ose për konsumatorët të cilët vuajnë nga ose ka përqindje të lartë kolesterolit në gjak, por dhe ata që janë obez, të mos ta fusin në dietën e tyre përdorimin e pancetës. Që do të kenë kujdes? Do të kenë kujdes. Por edhe në, kjo është e lidur edhe me sasin e konsumimit. A ke sasia? Në sasi të vockla përdoret. Për të kryesisht, po të shikoni edhe në kuzhinat familjare, po edhe në përdorimin e përditshëm, panceta përdoret kryesisht në antipastat, serviret, kryesisht në antipastat. Ose dhe më vonë në kombinimet në gatesat familjare, por që shtohet si ingredient ose si përbërë si ushqimit, në rastet për shumë gatitën e pastave ose makaronat. Po, tek makaronat shtohet. Ose për shumë edhe në gjellera të ndryshme në momentin që skuqim qepën, hedhim pak pancetë, shumë pak kubik, për t'i dhënë një shije shumë të tjera. Në kubik, ata i jep një shije, jep shijen e mishit, aromat e yndyrës së derrit, të cilat shpeshherë janë jep një aromë të këndshme ushqimit që gatuhet, për faktin sepse tek e gjici kryesisht, përqindja e acideve yndyror të pangopura është më e lartë se të kafshët e tjera. Pra, flasim për omega 6 dhe omega 3, të cilat janë edhe të shëndetshme. Kjo e bën mishin e gjicit ose pancetën e gjicit një produkt delikat dhe të përdorshëm në kuzhinat familjare dhe në restorante. Kaplan, ndalemi pak tek diferencimi midis pancetës dhe baconit tani, sepse ka një ndryshim, që është ndryshim thelbësor, por që njerëzit e ngatrojmë, ne e ngatrojmë në përditshmërinë tonë, se s'është jemi të mësuar me të drejtën me bacon edhe me pancetë. Tani janë produkte që janë futur kohët e fundit, ose jam unë i gabuar, ose unë si kam parë më përpara. Ja, si pas demokracisë, si duat temë. Pas viteve 90, termat ose produktet e mishit në treg janë shtuar së tepërmi. Larmia e madhe sjell edhe keshkuptime në të konsumatori. Unë dua të bëj me dio se të qaroj konsumatorin që baconi nuk është gjithë tjetër, por është një fazë e pancetës e më vonshme, e cila ka kaluar një proces përpunimi, pra një proces të thjeshtë, procesi të tymosjes. Natyrisht, bashkë me procesin e tymosjes, ka një proces stazionim. Edhe po të shikojmë, baconi është mish trejt në treg. Po, e vërtet. E vërtet, kjo përshkak sepse ishtë të rritur kostua, ose kosta e ti gjatë fazës përpunimit, dhe shtuar vlera e këti produkti. Produkt me ishishëm, sepse naturisht janë dhenë aromat, kryesisht aromat të drurëve të saktuar që përdoren për ty mosje, kjo si pas preferencave dhe të përmës të konsumatorit. Naturisht erza dhe ingredient të tjeri shtohen, kurse panceta kryesisht mund të përdoret ashtu si që prodohet nga karkasa. Pjesa e mishit, si që kemi në rastin. Ro, ose dhe gjendje të gjallë, por ajo mundet edhe që të marinohet. Edhe të marinohet. Ingredientet tjerë, kryp,
erëzat të tjera dhe të serviret. A mos është ndoshta pak e ngjashme mënyra e servirjes së pancetave që kemi ne në Tryezë? Se kemi edhe të freskët fare, por kemi edhe pak të tymosur me pastërman? Ka ndonjë ngjashmëri në mënyrën e bërjes? Me pastërma është diçka tjetër. Është diçka tjetër komplet. Nuk ka lidhje. Është në rregull. Në fakt për ta ndarë, pancetën na bekoni specialisht e vështirë në. Prandaj është shumë komplikuar. Në terma teknik, ajo është fazë para procesit tymosjes. Mund të jetë e marinuar, po jo e tymosur. Po u përdor tymi dhe u përdor stagjërimi, ajo kalon në produkt tjetër në bekun. Ja. Prandaj pak tym ndryshon produktin. Jo. Ka një keq kuptim sepse thon u tymos produkti. Ka i ka ndryshuar, i shtuar një ingredient, i shtuar tym një substancë re kimike. Produkti është tjetërsuar. Është tjetërsuar, normale dhe quhet produkt tjetër. As nuk diskutohet. Megjithatë, na ndihmo pak në përzgjedhjen në treg. Ka tashmë në Mercato mund të gjejmë kudo. Si ta zgjidhim një pancetë të mirë? Domethënë çfarë elementësh duhet të çojmë? Vizualisht, flasë, në market nuk të lë njëri të hapësh qesën. Konsumatorët shpeshherë gatorojnë pancetën me bekonin dhe me proshutën. Po, edhe me proshutën krudo. Po, patjetër. Krudo dhe tymosur, edhe tymosur, se tymosura gatorohet me bekonin. Po. Po. E vërtetë është. Ja. Kjo është e vërtetë. E shohim edhe këtu dhe na duket si proshut. Si proshut. Në fakt s'është proshut. Nuk është proshut, është pancetë. Në fakt, në format e prera dhe grira, kur serviret, konsumatori gatorohet më shpesh se sa kur ato janë të paprera, ose pjesat të mëdha që tregtohen në treg. Dhe, po një konsumator që e njef produktin e diferencon. Për ta dalluar pancetën e prerë në fetat holla, krasi me bekonin dhe me proshutën, atëre tek dalimi midis bekonit dhe proshutës, tek më falit bekonit dhe pancetës, që ndronë në faktin sepse panceta ka ngjyrë më të qelët. Ka ngjyrën e mishit që i duket. Në pjesën periferike nuk ka pjesë të errët që vjen si pasoj procesit të tymosjes që bekoni e ka. Ju po ta shikoni në sipërfaqe është më i errët, sepse ka marrë ka ndryshuar ngjyra si pasoj e proceseve të tymosjes, procesit të tymosjes. Dhe ky është dallim. Kurse për në qendër, për nga brendësia është tepër e vështirë për ta dalluar. Pra, pjesa periferike ajo që diferencon. Po, dhe ajo që periferin, bekonit zorse e dalon. Do zorse e dalon dhe... Tani, ka edhe një ndryshim. Kurse me proshutën, pastaj është raporti është tjetër gjendë. Pa, okej. Pjesa e muskulit që është më në qendër dhe pjesa periferike dalohet më letë me proshutën sa me bekonit dhe me pancetën. A mund të hajtë kështu? Mund të konsumohet. Mund të konsumohet. Pa. Pa problem, ashtu si qështë, sepse ka kaluar një fazë stagjonimi dhe përpunimi. Dhe zakonik shu servire dhe në antipastat, po ta da vinere. Po, po, që krudo është. Ose mund të përdoret pas ta edhe përzjere dhe me salata dhe me fruta dhe me perime. Por, gjithësësi një shie shumë të mirë mere dhe kur kalon në skuqe apo në pjeke. Pa tjetër, dhe më thanë, sepse është aroma i ndyrës ajo, që i jep pas ta edhe dhe ato preferencat e konsumatorit për të zgjedhur. Duke qenë se është një produkt i cili kalon në disa mënyra stazhonimi, pra qoftë panceta, qoftë edhe bekoni, pra sepse po arrijmë në konkluzionin që bekoni pancet që ka thjesht ka kaluar në tym, ne mund ta ruajmë në shtëpi. Që do të thotë, unë mund ta marr në shtëpi dhe ta ruaj për një kohë gjatë, sepse në fund të fundit prap mish i cili është i stazhonuar i ndëjtur është. Në thonjza po e them. Bekoni ka jetë më të gjatë se panceta. Pa tjetër, se ka tymin brënda, normalisht. Po, proshuta akoma më të gjatë. Po. Sepse, gjithçka është e varur nga faza e stagjonimit që ka kaluar. Faza e stagjonimit, ose e ndryshimeve të produktit, në mënyrat e ruajtjes dhe të transformimit e ti, është me shkurtër tek panceta, pak me gjatë tek bekoni, dhe te për e gjatë e proshuta. Jo kujtoj që për të përgatitur një proshut, kërkohet bi 2 vjetë. Për shumë të proshutë atë parë, ma e famshme në Itali, kalon një fazë të gjatë stagjonimi. Kjo e bëgë të produkte edhe më të shtrejnë, po edhe më të shishëm. Edhe më të preferuar në trek. Gjë që panceta nuk e ka kalon këtë fazë, sepse meret nga mishi freskët, përdore metodat të thjeshtat e përpunimit që mund tjetë shtesa, si që përmënda mërpa, shtesa disa ingredientve ose përbërësve tjerë që mund tjetë krip. Dhe pjesët ingredient tjere për ta marinuar atë, dhe konsumohet për një kohë të shkurtër.
Pra është i shpejt, këta quaj, është... Më shpejt, mund të rezistoj në temperaturat në ftohtë, ruajtjes në ftohtë, mund të ruhet për disa ditë. Edhe në ngrim. Në të paketuar deri në 21 ditë deri një muaj, kurse bekoni dhe prosciutto pastaj kanë afat tjetër ruajtje dhe përdorimi. Ne të falenderojmë shumë për prezencën në studio dhe për të gjitha këshillat. Tani do të shkëputemi për të ndjekur një tjetër klip që sigurisht në përmbajtje ka pancetën. Kur flasim për pancetën, vështirë të mos na shkojë mendja tek një nga recetat më të famshme të saj, sikurse është pasta carbonara, por edhe kjo recetë, duke qenë se ka përbërës shumë të varfër në përgatitjen e saj, ka teknikat e saj që duhet të ndiqen edhe që të dalin recetë të shijshme në fund ditës. Këtë do të na mësojmë të gjitha nga Brunilda, kuzhiniere jonë që ne e takojmë shpesh. Bruna, të falenderoj shumë që pranove sërish të bashkëpunosh. Faleminderit, është kënaqësi ime të jem gjithmonë në emisionin tuaj. Faleminderit. Tani unë e përmenda pak që carbonara duket një recetë e thjeshtë, por që në fakt ka disa teknikat veta që e ndërlikojnë punën, siç është lidhja e vezës apo jo. Nëse nuk e realizojmë lidhjen e vezës, domethënë masa të bëhet kremoze aty të lidhet pasta, atëherë nuk është realizuar si recetë. Duhet bërë shumë kujdes në përgatitjen e lidhjes së kremit, në përgatitjen e kremit për atë vezës. Ti vetë para përbërësit e tjerë. Kuptoj. Para se të ndjekim edhe recetën hapasapi, ti vetë e përdor shpesh pancetën në kuzhinë, e përdor të gjallë, të tymosur? Zakonisht e përdor kur është e tymosur, e përdor ashtu siç është, pa gatuar, në sallatra, në antipasta, varet, domethënë sipas fantazisë. Por sepse ne eksperimentojmë normalisht me përbërësit, me produktet që përdorim, por nëse është e patymosur, atëherë po unë preferoj ta gatuaj. Ta gatuash në gjell? Po, sigurisht në gatime të ndryshme, po. Siç është rasti i pastës carbonara që do të gatuajmë tani. Bashkë dhe ne kemi pancetën, është pancetë e gjallë, kruda, nëse mund të themi kështu, dhe përbërësit e tjerë pastaj që ndodhen për carbonara. Po. Atëherë përbërësit janë panceta që është kryesore, një racion spagheti, kemi gjalpin, kemi djathin parmigiano të gjithë që pat nuk mund ta realizojmë dot lidhjen e kësaj paste, përgatitjen e kësaj, kemi vezën. Kemi pak piper, krip, edhe pak vaj për të skuqur pancetën, për të ndihmuar në skuqje, pra të mos na digjet vaj aty. Do përgatisim gjithu, apo do shkojmë direkt e buzhen, dhe kojë që në kemi vendosur? Atëherë, ne duhet të postohemi aty, për momentin duhet bëjmë vetëm përgatitjen e vezës me përbërësit e tjerë. Atëherë, rahim një kokër vezë. Mundohemi të rrahim mirë. Do të shtojmë pak krip, pak piper të zi, edhe pak parmigiano të grirë. Tani, kjo është masa që do të hidhet makaronave? Po. Pasi të kemi skuqur pancetën, atëherë do të kemi hedhur edhe pastën e zjerë. Normalisht duhet bëjmë kujdes edhe aty që të mos e zjejmë shumë. Pasta duhet jetë, është e mirë të jetë al dente. Edhe përgatitja është e tëra aty pastaj. Aty duhet bërë kujdesi në tigan, do më thonë. Tani, në momentin që zjejmë makarona, duhet i lëmë pak kohë të qetësohen, në momentin që mos na pritet vezës, është edhe që frikë. Absolutisht. Ideja është ta largojmë nga flaka, nga zjarri. Po mund të jetë nxehtë? Po. Po mund të jenë të nxehta, pa probleme. Mund të bashkohet me masën pa u prerë veza apo jo? Po. Është shqetësim që janë visat vetë. Po. Atëherë ambisat për të realizuar një pastë carbonara në shtëpi mund të përdorin, sepse kjo recetë ka disa mënyra për të realizuar, mund të përdorin pak pana ose mund të hedhin pak ujë të ftohtë tek veza, që t'i bjeri pak temperatura kur t'i hidhet aty në tigan, do me thënë, ose ja shtojmë në tigan nëse jemi duke gatuar në atë qast. Fantastike, por ne zgjodhëm sot të ndajmë recetën originale italiane të carbonarës, do shkojmë të sobat, ashtu në ty ku kemi zirë edhe makaronat pak më herët. Atëhere, pasi kemi bërë pregatitje në vezën, parmigianon, kripën dhe piperin, do të spostohemi tek soba për të realizuar, për të vazhduar procedurën tjetër të kësaj paste. Pasi kemi vendosur tiganin për të vazhduar procedurën tjetër të kësaj paste, do të shtojmë pak gjalp, pak vaj, vaj në ndihmon për të mos u djegur gjalpi,
e lëm derisa të shkret. Ndërkohë që është nxehur, do të shtojmë pak pancet. Mjafton sasia për një racion. E lëm të skuqet. Atëherë skuqja është bërë e pancetës. Tashmë do na duhet të hedhim pastën. Na duhet të shtojmë pak nga uji që kemi zirë pastën. Në këtë moment do të shtojmë vezën, por duhet të bëjmë kujdes, duhet të alargojmë nga zjarri. Pra ishte pasta, tashmë është realizuar, duhet të kalojmë tek pjesa tjetër për të bërë servirje në pjatë. Tani shohim ti servirjes apo jo? Po. Nuk mund të mungojë edhe përvërsi. I hedhim pak parmigiano sipër dhe kjo ishte pasta carbonara. Bruna, të falenderojmë shumë. Një pastë shumë e thjeshtë dhe vërtet që është shumë e shijshme. Shumë e shijshme dhe përbërës vërtet shumë të varfër që mund të keni gjatë gjithë kohës në frigorifer. Mjafton ta hapni frigoriferin dhe mund të përgatisni një pastë të freskët. Falenderojmë shumë dhe do shkojmë në studio ku do të kthehemi sërish bashkë për të bërë një tjetër recetë me pancet. Jemi rikthyer në studio, tashmë do të gatuajmë sërish, do bëjmë një tjetër recetë. Patjetër ju na keni ndjekur nga fillimi deri në këtë moment, e keni marrë informacione pafund në mënyra të ndryshme të përdorimit të pancetës, për të cilën ne po flasim ditën e sotme, i kemi dedikuar pjesën më të madhe të programit dhe mirë kemi bërë se është e shijshme. Me Abin tani do bëjmë një tjetër recetë, këtë herë si suport moral, le ta quajmë dobëkesh mua. Çfarë do bëjmë? Atëherë do bëjmë një pancetë të ëmbël të aromatizuar me kafe. Pancetë viçi. Të herë do të zgjidhim pancetën e viçit. Sigurisht do na duhet për të realizuar këtë recetë panceta, panceta e viçit që e kemi këtu do e marrim vetëm pas pak, por un po them edhe për bërësit e tjerë që janë pjesë e rëndësishme e kësaj recete, duke filluar nga lule shtrydhet, fasulet pllaqi, kafe, edhe e bluar dhe kokër, është sheqeri brown, sheqeri kafe, pra, krip, piper dhe rozmarin. Dhe rozmarin, dhe majdanoz. Po, edhe majdanoz. Edhe majdanoz do na duhet. Pa unë përkohë filloj, më thuaj mua me çfarë të ndihmoj? Atëherë. Me këtë sobën për shembull e di që ndihmoj. Po, me sobën ndezim zgarën, fillimisht, po. Okej. Shumë mirë. Ndërkohë? Më fal, më një. Patjetër. Pik. Si në shtëpinë tënde? Da vi pak më këtu. Me pak vital. Që ti jap edhe një skuqje të mirë recetës. Ktu kam përshtypjen do e kalojmë pancetën pak sa për të bërë pak krokante. Pak krokante, po, të japim. Shumë mirë. Atyre, panceta është e pastruar dhe nga kockat. Dhe me që e kemi të pastruar nga kockat, e kemi më të kollaj për të gatuar. Në regu. Mirë, jam shumë kurios faktikisht për të parë edhe këtë recetë, se me pancetën tashmë kanë filluar të vëre në receta pa fund, receta të cilat, me thënë të drejtën, japin shije, janë shumë të këndshme, dhe janë shumë të shijshme, pak të shëndetshme. Megjithatë, po patëm atë mesin e artë, nëse nuk e konsumojmë shumë, pra vetëm pak, nuk i bëjmë zgjedhje organizmit. Atë zgjedhim disa copa. Disa prej. Zgjedhim disa copa pra nga. Kam përshtymin që është mjaftueshëm. Mjaftueshëm, okay. E vendosim edhe një herë.
për ta patur, ndonëse tryezën e kemi të mbushur plot e për plot me lloje të ndryshme të pancetës, të grirë, të prerë holl, të prerë në formë të rrumbullakët, të stërgjatët, ka pafund. Atëherë, fillimisht marinojmë mishin pancetën me krip. Marinimi standard që po përgjithsisht. Jo, në këtë rast do të jetëm edhe kafe. E tani fillove ta komplikosh pak. Tani u komplikua pak, kafe e bluar. Marinim me krip dhe kafe. Se kisha hasur më përpara, interesant, jam vërtet kurios për ta parë në fund. Atëherë, zgarë është gati. Ato të mirë ka jo, so ngrohet shpejt. Po. Po vetëm aq. Më ndije tash më botërisht unë dhe Josovu rrehemi. Pum. Te... Dhe tani i japim pra një skuqje. Një skuqje të lehtë. Të lehtë fare. Nëse do ta kalojmë edhe në tigan me salcën e ëmbël që do realizoj. Mhm. Sa kohë ke që gatuam? Unë po bëj një periudhë 8 vjeçare që merrem me kuzhinë. Po, gjatë. Da, 8 vjetë janë shumë. Kjo do të thotë që je ekspert. Me pancetën e përdor shpesh? E përdor. Kryesisht përdor pancetën e mbushur, role. Mm-hmm. Ka një është edhe më popullore në pak, është po, është më popullore të më konsumohet në masë. Në masë. E. I duam në mishrat. I duam, si me zetar që jemi, produktet që kanë të bëjnë me mishin, i duam shumë. Me gjitha të, nuk e di nëse keni qenë të vëmendshëm, po unë po e përsëris prapë për të bërë një lloj diferencë, ndërkohë që e skuqim prapë paksa edhe pancetën midis baconit dhe pancetës, sepse ka një ndryshim. Shpeshherë e ngatrojmë, themi që mund të jetë panceta është baconi në gjuhë tjetër. Pa. Pra, anglezët i thonë bacon, italianët ose pjesa europiane, po nga italianët kanë përshtypjen unë ngadalë, i thonë pancetë. Në fakt është ndryshe. Është pjesa, mosgabofsha e stazhonimit që ndryshon. Pa. Baconi si stazhonohet? Atëherë për pjesën e baconit është kryesisht është i kaluar në krip, ndërsa për pancetën është tymosja që e bën. Pra është thjesht mënyra e stazhonimit. Pra njëra është me të tymbosur, tjetra është me të kriposur. Në fakt baconi është i tymosuri. Po e ke nga emocione s'ka që. Baconi është i tymosuri, ndërsa panceta është e kriposura. Po. Okej, i hedhim edhe një sy mishit tani. E tham këtë për ta bërë diferencën që ju kur shkonin market të dini se çfarë të zgjidhni ta bëni diferencimin midis baconit edhe pancetës. Janë shumë të ngjashme me njëra tjetrën. Vërtet është e vështirë për ti të dalluar, megjithatë, kjo është thelbi. Ktu ndryshojnë. Atëherë. Keni nevojë për ndonjë gjë tjetër? Të ndesni tiganin tjetër? Po, do të vazhdojmë me pjesën. Në vend. Ja më një herë. Jo, prit. Ja, thash që më urrejnë kjo sopa mua dhe unë e urrej. Shumë mirë, tani po. Mhm. E kam ndezur, jemi okay. Okay me këtë. Ti hedh pak. Okej, okay, vital, sigurisht. Ti marrën edhe edhe shtrydhet. Tani kur thua pak. Kaq pak? Apo më pak se kaq? Jo, është më pak se kaq, po. Ne kam keq të masë, atë ne kam keq. Okej. Në rregull, ja sa të shkri. Të më njëherë shkrim ndërkohë që un po hedh një sy vet kësaj. Në rregull. Të përfitoj pak me që të kam këtu edhe më japësh ndonjë leksion për skuqjen e mishit të pancetës. Nuk e kisha parë më përpara këtë marinim me kafe dhe mu duk vërtet shumë interesant. Tani me lule shtryllet. Po. Do bëjmë një salcë për pancetën. Do hedhim ashtu salca e ëmbël. Do hedhim ashtu lule shtryllet, nuk do i frullojmë. Po, jo, do t'i skuqim pak me fasulin të llaçi edhe me kafen e pabluar. Do t'i hedhim edhe pak sheqer edhe kane. Pak sheqer, edhe pastaj ato lidhen me karamelizohet. Të hash. Na, e vështirë kjo puna jone, e vështirë shumë. Domos kur realizon recetat të tilla. Hajde, rezistoju. Dhe pastaj më thon mua pse s'do psohesh. S'kam gaja mbaj. E kam punën të tillë, e kam gjetur justifikimin. Atë më dësh të vini, okay? Mhm. Këtë një gjë do bëjmë edhe këtu, do aromatizojmë pak vajin me kafe. Në këtë rast do ta hedhim kafe kokër. Kokër.
dorën. Pra, në Vital kemi hedhur pak kokra të kafes, të cilat sigurisht janë për të aromatizuar. Japim aromë sepse kafen e bluar përdoren për marinimin e pancetës. Tani hedhim fasulën plashi. Është mjaftueshme. Ai do të mjafton mirë, se ne pak do bëjmë, do t'i tregojmë rrugën njerëzve. Pastaj ata që janë duke na ndjekur, nëse kanë më shumë persona në shtëpi, patjetër. Shtoni masat. Merrni masat dhe shtoni masat. Ndërkohë të kontrolloj, ndërkohë që ti merresh me fasulet, pllaqiun, ti hedh një sy dhe mishit, të kartulloj pak. Ah, kjo aroma e mishit të pjekur. Se çka një gjë, domethënë sanguin mirë, sanguin. Na pëlqen shumë mish, na pëlqen. Tani ke hedhur edhe lulleshtyrë. Praktikisht kemi hedhur diku tek 3-4 kokra lulleshtyrë. Aq. Jo shumë. Edhe një herë për gjithë ju që jeni duke na ndjekur, në njërin tigan kemi vendosur pancetën e viçit në rastin konkret, pancetë e viçit e marinuar me krip dhe me kafe të bluar. Ndërkohë në tiganin tjetër kemi vendosur Vital patjetër, kemi hedhur pak kokra kafe, e këtë herë jo të bluar, por kokra kafe të plota. Kemi shtuar fasulet pllaqi dhe lule shtryllet për të bërë një krem të ëmbël, i cili akoma nuk ka përfunduar se ka prapë për të punuar, që do ta shoqëroj pancetën. Pra, është një recetë vërtet shumë interesante. Se këto kombinimet midis të kripurës edhe të ëmblës tashmë janë shumë në modë. Shumë, shumë. Jo të gjithë i duan, por janë në modë. Tani do hedhim edhe pak sheqer. Okej. Okay. Sheqer kafe mundësisht. Mirë do ishte. Dhe sheqeri sigurisht do ta ndihmojë edhe për ta karamelizuar, patjetër për ta bërë në formën e karamelizimit. Te dëmë duhet edhe pak ujë. Ujë, pa tjetë ta që jemi një herë ujë. Okej. Okay. Praktisiteti maksimum. I dhja vetë. Përin dirit. Se ti di masën. Tani, e lejmë që të zje i pak, që të lidhë dhe salca. Ndërko presim edhe majdanozin që ta kemi gati. Edhe majdanozin. Mirë, erësat janë të rëndësishme në një recetë, shumë që... E majdanozin është i kanë shumë shumë. Plus, i shton shien, i shton mbi të gjitha dhe vlerat, në, sepse ne kemi folur për në program për majdanozin, edhe majdanozin është i shkëlqyer. Në fakt, si gjitha erëzat e tjera, cilat janë erëzat të njoma, si që quen ndryshe. Ta. Marrë thikën e madhe. Merë, shfarë thikë të duash? Po, deshe shpatë, më tuaj, të them asistentve, shkojnë e gjeni me vrapë, mund të shkojnë dhej në kruj, t'ja marrë në Skënderbeut, Shiko njerë mishin? Okej, okay, atëherë mishin do t'a hedhim tek... Ta hedhë tu? Po, tek të gani? Po. Mirë shumë. Ja. Të jemi shumë okej. Okay. Nësi po e? Nëjmë që t'lidhet është shumë mirë. T'lidhet të një mishin me salcën. Ndërko do bëjmë një salcë të ëmbël për si pjesë dekorimit pjatës, po edhe për të qijuar edhe... Pa tjetër. Do na duhet frullatori, e pa diskutuar. Dhe që do i hedhim? Atëherë. Tani kjo është pjesa më interesante. Të shohim se ç'do hedhësh. Lule shtrydhe pak. Lule shtrydhe po, sepse na duhet edhe. Ja prit të bëjmë pak hapësirë. Që jemi. Se më ndanon do ta përdor përsëri për. Jo, okay, prandaj s'po ta largoj, po ta largoj vetëm rregu. Më një an po ta lë. Ja ta ke kje. Ndërkohë. Lule shtrydhe. Po përdoren shumë lule shtrydhe, përdoren shumë në recetat, po, sidomos me japin, mishin. Japin një shije shumë veçantë. Shiko, për shumë njerëz që na ndjekin, ju duket pak utopike e çuditshme, thonë, "Ah, lule shtrydhe me mish." Në fakt, a disa mi lidhen me njëra tjetrën? Janë shumë mira. Unë kam përshtypjen që sekreti i një shefi të mirë kuzhine ky është të ditë kombinoj mirë shijet me njëra tjetrën. Atëherë dhe të bëjt disa punë njëkosisht, si përbën abu.
A bi këtë pasionin tënë përgatimin nga e ke marrë? Më këti që i vogël, e kam pas shumë dëshirë kuzhinën. Do më thonë ke dëshirë më shumë të gatuash apo të hash tani se? Jo, kam më shumë dëshirë të gatuaj. Ashtu? Pa. Nuk e njës me... kjap, bëhen diferencat. Me ngrënje nuk është ti kam të mira marrëdhëniet. Edhe pak borzilok, po? Pak vajulliri. Vajulliri, po pa tjetër, okay, duke kemi këtu, jaku është. Po? Okay. Po si është e mundu një kuzhinjer që si ka të mira marrëdhëniet me ushqimin? Nuk e konceptoj do të vetën kuzhinjer pa ngrën. Ngrënur është tjesht pjesa e shijes të shijem gjërat që mos ndjerim gjatë po, qëtë gjërë. Po, kontroloni. Po, për të ngrën. Në të salsën që ta po grim, ka thjesht vajulliri, ka sheqer mos gabofsha. Po, sheqer do të jetëm edhe pak kafe. Edhe pak kafe të jajetim tani, ka lule shtrydhe, borzilok. Lule shtrydhe dhe borzilok. Kafe të jajetim të bluar, kam përshtypjen. Po, pa tjetër. Dërkohën po kontrolloj pak të salcën e cila ka filluar të trashet e të karamelizohet. Aroma është... Që t'ju them? Më thuaj për këtë? Kjo pastaj është edhe më e mirë. Po kjo më bën shumë përshtypje, sepse ka aromën e kafes. Më thonë, është aroma e kafes, e lidhur bashkë, është një mix aroma, është me thonë të drejtën, që lidhët bashkë edhe me mishin, një aromën e mishit, e është edhe lule shtrydhja në mes. Imaginojni vetë se çfarë kombinimi i shkëlqyer aromash, dhe kur janë aromat kaq të mira, qia është edhe më e mirë se kaq. Atëherë, salca është po thuaj se gati. Vazhdojmë me pjesën e montimit të pjatës. Po, fillojmë montimin e pjatës më një herë. Atëherë, kam përshtypjen mund ta bësh edhe aty ku ishte. Okej, në rregull. Atëherë marrim një lugë. Tani do bësh ato vija ti. Po. Po doli një herë mirë ajo vija mua. E kam përtuar shpesh herë, po s'po del mirë. Nuk kam shpesh. Jo, se do ta provoj. Do ta prish pjatën. Do ta rregulloj në mënyrë që mos po thuaj që s'të fash. Tani ku e do? Ku të duash ti, nuk është problem. Ashtu? Po, po. Okej. Ne thjesht të rishe poshtë. Tani prit. E kam provuar edhe një herë, po nuk më del, nuk e di pse. Tipi. Të rishe. Po që më doli këtë. Po që më doli këtë. Më doli, e bëra. Ja, një gjë që se kisha bërë, dhe tani e bëra. Atëherë, mishin e kemi gati. Po. Dhe tani fillojmë edhe vendosjen e produktit pjatës, dhe vendosja e produktit pjatës është vërtet shumë e rëndësishme. Duhen në vendosur mirë, pra jo, këtë rëmuj në pjatë. Ky është një ndër leksionet paktën që ne në program kemi mësuar që nga fillimi, me të gjithë shefat e kuzhinës. Të gjithë janë shumë të kujdesshëm për servirjen e produktit. Marrë edhe pak të shtrydhe. Okej. Dhe pak nga kremi tani. Lëngu, musak. Okej. Okay. E, abit lumshin duart. Edhe majdanozin sipër. Të lumshin duart dhe keqar, faleminderit shumë që sot je bërë pjesë e programit me recetat që po realizon. Kjo është receta e dytë që realizuam me Abi në studio. Besoj e keni ndjekur dhe e keni vjedhur për ta realizuar edhe në shtëpitë tuaja. Sigurisht që vetëm pas pak do jemi të tre në kuzhinë, unë ti dhe Anjesa, do bëjmë gjurudi, nuk e di, do të thuim ledi, do bëjmë shumë gjëra. Dhe ju të dashur miqtë mi, në këto momente do të shikoni publicitetin, sepse është koha për reklama. Më pas do rikthehemi sërish, ju rekomandoj fort të qëndroni me ne deri në fund, se do mësoni gjëra shumë interesante për pançetën që po flasim sot. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë Tonë. Përshëndetje, unë jam Albani nga i njëjti emision. Për të regjistruar në kanalin e YouTube të Top Channel, ju duhet të klikoni këtu. Gjithashtu për të ndjekur të gjitha videot më të klikuara nga emisioni ynë, por edhe nga Top Channel, duhet të klikoni këtu.